A duket jo normal ziliqari. A din që ka hasedi? Hased është, dëmonë, kur dikush e ka një begati e a i se ka, kjo se ka. Ka qefshi me upqet begati. Veç, a se ka mëne, e asti zbë me pas. Qe që kjo është hased? Të është mas pari, për shambull. Qet begati që e ka moraj, kush e ka dhëm? Allahu Gjellë Gjellë Nuhut. Kër e kepa Allahu atina, ata ka marë ty, e të ne kepa atina? Jo, ja, s'ma ka marë mu. E kepa, aha, për në regullë. Begatia që aje ka, atë bëndëm ty, jo kërgjë. Po mirë, me këtë gjest, a din që ti djek për të tua? Po. A din që s'mush mi a marë begatin, dhe së Allah ja ka dhonë? Po. A din që s'me fitan të këtë begati që është të pasë asat? Po, gjasht. A din, e pse e burë? Qëfar interes të ki? Së kuptan njërën? Allah së kuptanëm. Unë ma shumë e kuptaj hajnin së ziliqarën. Hani hajnë, vjedhë, keqërt. A me spaku në fund të fundit e ka i pacit në gjepti që ka ka. Qka ka ziliqari? Qka ka? Kurqë. Ose mendimëllësia. Së kuptin një mendimëllërëm. Allah në nga mendimëllësia. E qka, qka në fund mendimëllë të ibë? E qka? Tu të reguar rëgëm për. Po njerë nuk dojnë, tu rejnë. Nëse dëgjojnë e kanë pej zori, s'kanë qarën është apëtën. Se në momentin kënë damë për teje, të shkelmojnë. Një rahmet mbi ty nuk e qojnë. Apo, e qka? Qa dhe me kalëzu me këtë mendimazin? Qka? Qa këpëta njërën? Adin sot damë i shkaktohet. Adin jetën e vetë e prisht mendimazin. Dë vetën e prisht, të kërkujnë a vëllaj ma shumë se dë vetën. Ziliqari as e gjiu, si kurse ka unë Hazar Basriu. Ai që mas shumë t'i bigjet me zjarë në zilisë është vetë ziliqarja, për. Që mas shumë t'i ati i dhemë për mërëna. Fekë e këtë zjarë e burë rërat. Që ka për dhemë mirësia ti, për lëhamna që ka marë. Që ti s'ki kur që mi këtë. Ndërsa në begati ti mu shumë e fitua, për. Thush, elhamna që ja ka dhënë zotit. Së përle Allah, zë qërë. Vepse po ki qef që aje ka. A ti pote qef, s'pote qef, a i ka marat begati, s'varat për ti, t'i Allah s'pët dhet, atë bjen mërzimi a dhonë, për shembol, atë dhet, s'dhet, heq për këtë punë, absolutisht. Ama nëse gëzosht, s'përblen. E në pëse, u se kuptej, qëfar e sa për kilo, qëfar e sa për kilo?